Kosova ka hyrë në javën kur pritet të mbahet seanca e parë e parlamentit të dalë nga zgjedhjet e parakohshme të 11 qershorit. Kjo javë shihet edhe si vendimtare për koalicionin fitues për të dëshmuar nëse do të mund të siguroj votat e mjaftueshme për krijimin e institucioneve të reja. Koalicioni fitues shpreson ta formojë qeverinë në datën 3 gusht kur është hyrë edhe seanca e parë e parlamentit, por subjektet e tjera vazhdojnë të refuzojnë çdo bashkëpunim me të. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Leonat Shehu. Në Kosovë po vazhdojnë përgatitjet për mbajtjen e seancës së parë konstituive të parlamentit të dalë nga zgjedhjet e parakoshme të 11 qershorit. Deputetëve tashmë janë dërguar ftesat për seancën e 3 gushtit. Kjo javë shihet edhe si vendimtare për koalicionin fitues të Partisë Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën, nëse do të mund të sigurojnë votat e mjaftueshme për krijimin e institucioneve të reja. Një proces fitues me që asnjë forcë politike nuk i ka votat e mjaftueshme që ta krijojë e vetme qeverinë. Në mbledhjen e parë të parlamentit, përveç betimit të deputetëve, pritet që të propozohet edhe kandidati për postin e kryetarit të parlamentit. Ky post sipas Kushtetutës së Kosovës i takon koalicionit fitues të zgjedhjeve. Kryetari deritashëm i Parlamentit të Kosovës, Kadri Veseli, është përfolur si kandidati kryesor. Sipas rezultateve të zgjedhjeve, koalicioni fitues ka 39 vende në parlament dhe bashkë me deputetët e pakicave kombëtare arrin në 59 vota, dy më pak se sa votat e nevojshme për zgjedhjen e kryetarit të parlamentit dhe për krijimin e qeverisë. Zyrtarët e këtij koalicioni pohojnë të kenë siguruar votat e mjaftueshme, ndonëse sipas tyre synimi është për të krijuar një qeveri me bazë sa më të gjerë, duke u bërë thirrje subjekteve tjera për mbështetje. Por ky koalicion pritet të përballet me kundërshtimin e deputetëve të Lëvizjes Vetëvendosje dhe koalicionit të Lidhjes Demokratike të Kosovës, Aleancës Kosovare dhe Alternativës, të cilat kanë parlamentuar që nuk do të votojnë zotin Veseli për kryetar të parlamentit, dhe Asra Musharadinaj për kryeministër. Sipas kushtetutës, kandidati i koalicionit të Partisë Demokratike, Aleancës për Armërinë e Kosovës dhe Nismës për Kosovën, Ramush Haradinaj, që doli parë në zgjedhje, ka të drejtë të provojë të formojë qeverinë. Sipas kushtetutës, presidenti i vendit i propozon parlamentit kandidatin për kryeministër nga radhët e koalicionit fitues. Lëvizja Vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës kanë refuzuar çdo bashkëpunim me zotin Haradinaj për bisedime për krijimin e qeverisë, ndërsa janë vënë në përpjekje për lidhjen një koalicioni në mes tyre për të formuar institucionet e reja pas dështimit të herës së parë nga koalicioni fitues. Për zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.